Mirëmëngjes të gjithëve, unë jam Eneda Ndoci dhe dojmë së bashku në këtë hapësirë informative për të njohur më të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Kuvendi i Kosovës ka shkarkuar qeverinë e udhëhequr nga Albin Kurti i Partisë Vetëvendosje, duke dhënë kështu fund të një herazje të aleancës me partinë e LDK-s. Qeveria e dal nga zgjedhjet e tetorit do të ushtrojë proviziorisht udhëheqësin dhe është nga më jetë të shkurtrat e historisë së Kosovës. Qeveria e kryeministrit kosovar Albin Kurti është rrëzuar më pak se 2 muaj pas ardhes në pushtet. Një mocion mosbesimi i propozuar nga aleatja bashkëqeverisëse LDK-ja mori të mërkurën brëma 82 vota pro, 32 kundër dhe një abstenim, duke sjellë kështu dorëheqjen e qeverisë dhe fillimin e procedurave për formimin e një kabineti të ri. Lidhja Demokratike e Kosovës akuzoi Kurtin se ishte ai i cili vendosi të jap fund koalicionit. Kryeministri Kurti në më pak se 50 ditë pune përmes mos veprimit dhe pozicionimit jo konstruktiv në raport me partnerë strategjik në përgjithësi dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në veçanti ka pamundsuar funksionimin e qeverisë. Për kreun tashmë të detyrë të ekzekutivit dhe liderin e lëvizjes vetëvendosje, mocioni i mosbesimit u nxit nga ato që ai quajti pazare të presidentit të Kosovës Hashim Thaçi me Serbin. Pazari presidencial me këtë qeveri ku udhëhequn s'bëhet. Ka marrë fund ke punë. Nuk ka marrëveshje as në shtëpi të bardhë, as në Gjelbërt, as në Kuqe për shkëmbim territorial midis Kosovës e Serbisë. Prandaj, motori në prapavi krejt kësaj pune është si të largohet kjo qeveri, si të spostohem unë në mënyrë që t'i hapet rruga edhe shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, por njëkohësisht edhe atij pazarit të gatshëm për shkëmbimin territorial. Rrëzimi i qeverisë u mbështet nga partitë opozitare, ndërsa nga radhat e LDK-s kishte edhe deputet që votuan kundër, me styre kryeparlamentarja Vjosa Osmani, ndërsa zëvendës kryeministri Abdullah Hoti, që e përkrau mocionin, u shkarkua nga detyra në mesnat. Partnerët e koalicionit kanë pasur vazhdimisht mospajtime që prej marrëveshjes së 2 shkurtit për bashkëqeverisje. Ato u bën serioze kur Kurti vendosi të kushtëzojë heqjen e tarifës 100% për importin nga Serbia me reciprocitet dhe kulmuan me shkarkimin e ministrit të brendshëm të LDK-s, Akim Veliu. Kryetari i Lidhjes Demokratike Isa Mustafa thotë se ai do të ishte i hapur që vetëvendosja të mbetej pjesë e koalicionit qeverisës, por tani me një bazë më të gjerë, ku nuk përjashton edhe partitë opozitare dikur në pushtet, si AAK-ja e Ramush Haradinajt, Nisma e Fatmir Limajt apo Demokratët e Kadri Veselit. Krerët politik pajtojnë se poshllëku i qeverisës duhet mbushur sa më shpejt për të ballafaquar më mirë sfidën imediate, që është pandemia e koronavirusit të ri në vend. Shënohet edhe viktima i 6 në Shqipëri e prekur nga koronavirusi. Ministria bëri me dije se një 71 vjeçare e cila vuante më parë nga hipertensioni ka ndërruar jetë dje në mbrëmje, ndërsa prej ditësh në spitalin infektiv ndodhej në terapi intensive me frymarrje të rënduar. Deri dje, numri të prekurve në vend shkoi në 146. Kur data shënon 25 mars, Shqipëria numëron 146 raste të prekur me COVID-19, ku vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 23 raste të reja. Në daljen e përditshme, Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se për zbulimin e rasteve të reja në 24 orë janë bërë 111 testime. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë kryer 111 testime në njerëz të dyshuar për të pasur sëmundjen COVID-19. Dhe nga këto 111 raste kanë rezultuar pozitiv vetëm 23 raste të reja. Në total në Shqipëri deri më sot janë testuar 1041 persona si persona të mundshëm për të qenë të infektuar me virusin që shkakton sëmundjen COVID-19. Dhe nga këta 1041 persona janë të prekur 146 qytetarë. Sipas të dhënave, rezulton se ka një zgjerim të hartës me qytetin e Krujës, si edhe një rritje të ndjeshme të rasteve në Tiranë, Fier dhe Korçë. Harta të prekurve me COVID-19 nga ata që kanë qenë më përpara është trirë tashmë edhe në qytetin e Krujës. Dhe është zgjeruar në Tiranë, në Korçë, në Fier, në Durrës, në Lezhë. Dhe përveç rasteve të zbuluara, po vazhdon të kryet edhe një hetim epidemiologjik intensiv për të zbuluar sa më shpejt kontaktet në mënyrë që të vazhdojmë të insistojmë të ndërpresim zinxhirin e transmetimit infektiv të kësaj sëmundje. Nga 72 të shtruar në spitalin infektiv, 4 prej tyre janë në terapi intensive, 3 prej të cilëve të intubuar dhe në gjendje të rëndë.
ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Deri më tani nga mjekët shqiptar janë shëruar 17 të prekur, tashmë në kushte vetë karantinimi. Apeli mbetet i njëjtë, kush ka shenja të telefonoj 127 dhe të mos shkoj vetë në spital. Ndërkohë do shkojmë me pamje të drejtë për drejtë nga spitali infektiv në lidhje direkte me gazetaren Angela Celibashi. Angela, mirëmëngjes, si paraqitet situata në infektivin e Tiranës? Përshëndetje, në fakt mbrëmjen e djeshme fatkeqësisht u shënua edhe viktima e 6 nga COVID-19 në Shqipëri, e cila është një grua 71 vjeçare, e cila prej 7 ditësh merrte mjekimet e nevojshme në spitalin infektiv. Mësohet se 71 vjeçaria prej ditësh ishte në terapi intensive dhe e intubuar. Nga njoftimi i bërë publik nga Ministria e Shëndetësisë, 71 vjeçaria vuante edhe nga hipertensioni. Gjithashtu mësohet se mes të infektuarve në Shqipëri janë edhe 2 fëmijë, njëri 3 dhe tjetri 13 vjeç. Fatmirësisht këta nuk kanë simptoma dhe qëndrojnë të izoluar në shtëpinë e tyre. Ndërsa sa i përket personave të shëruar, në njoftimin e fundit na u bë me dije se janë 17 persona të cilët janë shëruar dhe kanë dalë negativ nga COVID-19. Mes tyre në fakt duhet theksuar se janë edhe 2 nga stafi mjekësor, një mjeku i Durrësit edhe një infermier nga Shefqet Ndroqi. Angela, nuk e di nëse ke informacione nëse ka patur persona të tjerë të cilët janë paraqitur në spitali infektiv gjatë natës apo mëngjesin e sotëm? Mëngjesin e sotëm në fakt është paraqitur vetëm një autoambulancë e cila ka sjell një person të dyshuar me COVID-19. Ndërkohë kujtojmë që ditën e djeshme pati, si të thuash, edhe një numër të konsiderueshëm ambulancash të cilët sollën të dyshuar me COVID-19 pranë spitalit infektiv në QSUT. Ndërkohë, siç njoftoi edhe Ministria e Shëndetësisë ditën e djeshme, po bëhet gati dhe po vijon puna për përshtatjen e një strukture spitalore të COVID-19 e cila do të jetë vetëm për personat rezultuar pozitiv me COVID-19, por që nuk kanë shenja dhe nuk kanë probleme të rënda shëndetësore sa i përket pikërisht këtij virusi. Angela, të falenderoj për informacionin që përcollet drejt për së drejti këtu në Ora News. Ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera zhvillime. Koronavirusi në Shqipëri nuk po kursen as moshat e reja. Kjo pasi mes personave të prekur me COVID-19 në Shqipëri mësohet se janë edhe 2 fëmijë, njëri moshës 3 vjeç ndërsa tjetri 13. Burime nga institucionet shëndetësore kanë bërë me dije se fatmirësisht deri më tani të 2 fëmijët të prekur nga COVID-19 janë në izolim në shtëpi dhe pa simptoma. Lajmin e konfirmoi gjithashtu edhe shefja infektivit të pediatrisë Gjorgjina Kuli, ndërkohë që në 24 ore të fundit në Shqipëri u konfirmuan 23 raste të reja me COVID-19, duke çuar numrin total të prekurve në 146 shtetas. Deri më tani COVID-19 ka shkaktuar 5 viktima, ndërsa 15 pacientë infektuar me virusin janë shëruar. Shqipëria ka nisur të bëjë më shumë testime për të parandaluar përhapjen në masë të koronavirusit, duke marrë kështu në konsiderat sugjerimet e OBSH-s. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Edi Rama gjatë një mbledhje qeverie në distancë, ndërsa informoi gjithashtu edhe për vendim për indeksimin e pensioneve. Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur gjithashtu se do të ngrihet edhe një strukturë e posaçme për karantinimin e rasteve të lehta. Shqipëria ka vendosur të bëjë më shumë testime për të parandaluar përhapjen në masë të koronavirusit, duke marrë kësaj në konsiderat sugjerimin e OBSH-s. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Rama gjatë një mbledhjeje qeverie në distancë, kushtuar pikërisht masave për përballimin e emergjencës që ka shkaktuar COVID-19. Jemi duke bërë më shumë teste. Testojmë të dyshuar. Testojmë ata të cilët kanë nevojë që të dinë nëse janë të prekur apo jo nga koronavirusi dhe testojmë me fokus ndërprerjen e zinxhirit të infeksionit pra Covidit. Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu nga ana e saj bëri të ditur se fal edhe materialeve shëndetësore të ardhura nga Turqia, është rritur stoku i pajisjeve shëndetësore që do të shërbejnë për luftën kundër koronavirusit. Sot është bërë edhe një herë furnizimi
duke rritur stoqet që ne kishim në magazinat tona, por të na krijon shumë siguri kryeministër, pasi çdo furnizim që vjen vit stokun dhe Gjithashtu ajo informoi se po bëhet gati një ndërtesë e posaçme që do të shërbejë si karantinë për rastet jo të rënda. Ky është një skenar që e konsiderojmë si një skenar, po themi, të katërt në rendin e skenarëve që ne projektojmë. Ndërkohë që në kuadër të masave për përballimin e kësaj situate, kreu i qeverisë bëri të ditur se do të bëhet edhe indeksimi i pensioneve, ndërsa theksoi se qeveria do të marrë përsipër të paguajë rrogat e të gjithë edukatorëve që punojnë në kopshtet dhe çerdhet e sektorit privat. Nga ana tjetër, Rama u tregua i prerë se nuk do të ketë asnjë falje të pagesës së energjisë elektrike apo edhe taksave dhe sigurimeve shoqërore. Për sa i përket pensioneve, tani ne duhet patjetër të bëjmë indeksim e pensioneve. Taksat dhe sigurimet do paguen. Kush nuk do paguaj dritat, nuk do ketë drita. Gjatë kësaj mbledhjeje në distancë, kryeministri kërkoi nga ministri Leshaj që policia të ndalë lëvizjen e çdo pensionisti në rrugë, ndërsa ministri Leshaj bëri të ditur se deri më tani janë vendosur mbi 1000 gjoba për shkelësit e masave që janë marrë për shkak të koronavirusit. Tenderi për ndërtimin e banesave të prekura nga tërmeti 26 nëntorit në Tiranë ka dështuar. Ministri i rindërtimit Erben Ahmetaj, duke folur gjatë mbledhjes në distancë të qeverisë, bëri të ditur se nuk ishin të bindur për plotësimin e dokumentacionit nga kompanitë që morët pjesë në tender, ndërsa theksoi se procedura do të rihapet edhe një herë tjetër. Bashkia e Tiranës po shikon sot e nesër procedurën e mbyllur që u mbyll pak dje gjithë dokumentacionin e kompanive, me ta rezulton që akoma nuk janë të bindur që kompanitë që kanë prezantuar oferta i plotësojnë kushtet e dokumentacionit. Kështu që paraprakisht nga diskutimi me ta, ata mund t'ju duhet që ta rihapin edhe një herë tjetër procesin. Fieri mbetet vatra e dytë më e madhe të prekurve nga koronavirusi, ndërsa në qytetin e Korçës po shënon rritje të mëdha në çdo ditë. Mes të prekurve këto të mërkurë u konfirmuan edhe punonjës të policisë si dhe vetë sistemit shëndetësor. Kronika sjell disa qytete të vendit. Me 2 raste të reja, Fieri mbetet vatra më e madhe e përhapjes së koronavirusit pas Tiranës. 2 të prekurit që e quan numrin në 14 mësohet se janë punonjës të degës së Thesarit, ku punojnësit e tjerë dhe familjarët e tyre janë urdhëruar të vetë izolohen. Vatra e Korçës ndërkohë duket se është në shpërthim. Në pak ditë numri ka arritur në 11 të prekur, mes tyre dhe një punonjës i policisë. Njëri prej tyre efektiv policie i cili 10 ditë më parë ka mbritur nga Greqia dhe më pas ka shfaqur simptoma të COVID-19 duke rezultuar kështu pozitiv. Burimet na bëjnë me dije se efektivi policisë ka qenë i pranishëm në ambientet e punës për disa ditë, duke pasur kontakt edhe me kolegët. Por nga ana tjetër qytetarët po vjojnë të shkelin masat parandaluese. E duket se frika se harta do të zgjerohet edhe më tej, tashmë i mbyll korçarët brenda. Një 60 vjeçar ndërkohë e çoi në 3 numrin e të prekurve nga koronavirusi në Elbasan. Edhe në Shkodër u konfirmua rasti i treti prekur me COVID-19. Ka shkuar në 3 numrit prekurve me COVID-19 në Shkodër, ku rasti i fundit i zbuluar pas testit të kryer është i një shtetasi nga Puka që prej ditësh ndollej i shtruar në spitalin rajonal të Shkodrës. Pas këtij rasti po i nënshtrojnë analizave i gjithë personeli i spitalit, mjek dhe infermier që kanë pasur në mbikëqyrje pacientin. 3 të prekur nga koronavirusi janë konfirmuar në qarkun e Lezhës, ku 2 janë punonjës të sistemit shëndetësor. Shtimi i rasteve nga ana tjetër duket se po ndikon në ndërgjegjësimin e qytetarëve që këtë të mërkur ishin më të paktë në rrugë. Hartës së të prekurve ju shtua edhe kruja, por kurbinasit vjojnë të neglizhojnë masat parandaluese. Një 70 vjeçare është e prekura e 5 nga COVID-19 në Vlorë. Ajo banon në fshatin Poro dhe mësohet se ishte kthyer nga Italia së bashku me bashkëshortin. Problematik në Vlorë konsiderohet fakti se rastet janë të veçuara nga njëri tjetri. Saranda mbetet ende e pastër, ndaj qytetarët vjojnë të dalin për shëtitje pa masa. Në Sarandë qytetarët nuk i kanë shmangur lëvizjet e panevojshme, edhe pse mund të ullë të numër krahasuar me një ditë më parë, ata sërish nuk u kanë thënë jo shëtitjeve. Edhe në qytetet e tjera të vendit, këshillat kundër përhapjes së koronavirusit vjojnë të shkelen, por edhe ndërgjegjësimi i qytetarëve po rritet. Pas
Pas orës 13:00 kur hyn në fuqi ndalim qarkullimi, në rrugë mbeten vetëm forcat e ushtrisë dhe policisë. Situata jashtëzakonshme për koronavirusin bëri bashk pas shumë kohësh krerët më të lartë të shtetit dhe politikës shqiptare. Për afro 3 orë në një mbledhje online, Këshilli i Sigurisë i thirrur nga presidenti i vendit diskutoi mbi situatën e pandemisë së koronavirusit, si dhe masa që duhet të merren në vijim për mos përhapjen e kësaj sëmundjeje. I gjithë shteti është bërë bashkë për të gjetur mënyrat më efikase për të luftuar virusin vdekjeprurës COVID-19. Presidenti Ilir Meta ka mbledhur Këshillin e Sigurisë, por për të evituar kontaktet fizike mes anëtarëve, mbledhja u zhvillua online. Por rreth 3 orë me anë të videokonferencës, krerët më të lartë shtetëror dhe kreu i opozitës kanë diskutuar mbi masat e marra për mbrojtjen e qytetarëve si dhe për parandalimin e përhapjes së mëtejshme të pasojave të COVID-19. Kryeministri Rama dhe ministrat përgjegjës kanë informuar kreun e shtetit për planin A, si dhe për skenaret afagjat që duhet të përballohen në varësi të zhvillimit të situatës për të ardhur në ndihmë sistemi shëndetësor, social dhe ekonomik. Gjithashtu pjesë e diskutimeve mes Metës, qeverisë Rama, Bashës dhe Rushit, ishin dhe shqiptarët e mbetur jashtë kufive të territorit shqiptar, të cilët e kanë të pamundur të rikthehen. Shteti shqiptar duhet të mendojë për të gjitha skenaret e mundshëm për riadhësimin e tyre, por më parë duhet të dakordsohen me shtetet përkatëse. Një ditë më parë, ekzekutivi shpalli gjendjen e fatkeqësisë natyrore për 30 ditë, sipas së cilës qeveria dhe bashkiet duhet të kompensojnë të gjithë qytetarët e dëmtuar nga kjo situatë. Ndërsa kreu i opozitës Lulzim Basha ka kërkuar më shumë transparencë dhe detajim të paketes financiare, sidomos për biznesin e vogël dhe për qytetarët që kanë mbetur të papunë. Debatet politike mes mazhorancës dhe presidentit janë lënë për një moment tjetër, pasi sipas kreut të shtetit, bashkëpunimi në këtë moment është i domosdoshëm. Me këtë frym uniteti, gjithë përfshirjeje dhe bashkëpunimi, vendi do ta përballojë me sukses këtë situatë të vështirë, jo vetëm për Shqipërinë, por për mbar botën, në interesin më të mirë të çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë. Mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare pati si qëllim kryesor unifikimin e të gjitha strukturave për të përballuar me efikasitet të plotë këtë situatë të vështirë me funksion të mbrojtjes së shëndetit të çdo qytetari, ekonomisë kombëtare, paqes sociale dhe sigurisë. Një qytetar i kthyer nga vendet e prekura nga koronavirusi ka thyer karantinën duke dalë nga banesa në Tiranë, por është gjobitur me 700.000 lekë të reja. Gjatë 24 orëve të fundit, policia ka gjobitur edhe 65 këmbësor, të cilët kanë lëvizur jashtë fashave të orareve të lejuara, ndërkohë që janë pezulluar edhe me heqje lirie dhe bllokim mjeti dhe 76 qytetarë të tjerë. Një person i ardhur në Shqipëri nga vendet e prekura nga koronavirusi është gjobitur me 700.000 lekë të rinj pasi ka dalë nga banesat duke thyer karantinimin e detyrueshëm. Policia e shtetit në raportin e 24 orëve të fundit tha se është evidentuar një shtetas që ka thyer rregullin e vet karantinimit, i cili është ndëshkuar me masë administrative 700.000 lekë. Sipas burimeve zyrtare, shtetasi KB banues të Tiranë ka hyrë në Shqipëri në datën 11 mars 2020 dhe është konstatuar nga shërbimet e policisë jashtë banesës së tij. Vendosja e gjobës për këtë person është bërë pas konstatimit në rrugë pasi strukturat e policisë kanë vijuar kontrollet në të gjithë territorin në zbatim të masave kufizuese të shpallura nga qeveria shqiptare për vënien në kontroll të pasojave që sjellin përhapjen e COVID-19. Bazuar në këto kontrolle në të gjithë vendin janë ndëshkuar me masë administrative 10.000 lekë 65 shtetas, të cilët u konstatuan nga shërbimet e policisë duke lëvizur në këmbë apo me bicikleta pa arsye apo emergjencë, njëri prej të cilëve u shoqërua në komisariat dhe u procedua penalisht për kundërshtim të urdhrit të punonjësit të policisë. Burime zyrtare thanë po ashtu se gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin janë evidentuar 76 drejtues mjetesh që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit, të cilët janë dëshkuar me heqje të lejes së drejtimit dhe bllokim mjeti në zbatim të aktit normativ. Policia bëri me dije se në të gjithë vendin janë konstatuar 9 subjekte tregtare që nuk respektonin orarin e mbylljes dhe ndaj administratorëve është marrë masë administrative 100.000 lekë për secilin. Policia e shtetit apelon për të gjithë qytetarët që të respektojnë masat kufizuese, të mos lëvizin as në oraret e lejuara pa ndonjë arsye, ndërsa pensionistët nuk lejohen në mënyrë kategorike të dalin nga banesa. Në Tiranë, për të marrë shërbimet në javën e dytë të ndalim qarkullimit, ka nisur mbajtja rradhëve në distancë si mas për parandalimin e përhapjes së koronavirusit, por në trotuare dhe në tregje pa kush kujdeset i shmanget turmave. Për shkak të infrastrukturës apo nxitimit të produkteve, shumë kush tregohet i shkujdesur duke rritur mundësinë e përhapjes së virusit dhe vdekjeprurës. Rritja e numrit të infektuarve me koronavirus dhe 5 viktima të shkaktuara prej tij kanë sjellë reagim për ruajtjen e masave parandaluese të përhapjes së këtij virusi. Në marrjen e shërbimeve rradha
është ruajtur korrekte. Në supermarkete, farmaci apo në pikat e pagesave, qytetarët qëndrojnë të paktën 1 metër larg njëri tjetrit, edhe kur policia nuk është e pranishme. Por kjo sjellje parandaluese për hapjes së virusit harrohet nga qytetarët kur ecin lirshëm në rrugë. Siç tregojnë dhe këto pamje në trotuar, krijohen grumbullime njerëzish të cilët ecin pranë njëri tjetrit. Në tregje, pavarësisht tabelave paralajmëruese, distanca nuk ruhet, edhe për shkak të infrastrukturës. Ekspertët sugjerojnë që për parandalimin e infektimit të njëri tjetrit, në ambiente të hapura, individët duhet të qëndrojnë të paktën 1 metër larg, por kjo sjellje është thuajse inekzistente në rrugët e Tiranës. Po ndërkohë që policia kërkon në rrugët kryesore të Tiranës, në disa lagje ku me sa duket policia nuk mborin, të gjithë rrin ulur dhe luajnë në domino. Njerëzit përsërisin se janë pa punë, por pavarësisht kësaj nuk i binden rregullave të izolimit. Këto tavolina janë kthyer në pikën e grumbullimit për komunitetin rom dhe egjiptian. Në fashën e orarit kur lejohet qarkullimi, këta qytetare kalojnë kohën duke luajtur domino. Ndërkohë aty fshehur qëndron një lokal i hapur që shërben kafe dhe pije freskuse në fshehtësi. Ndërkohë ankesa kanë vetëm për faktin se nuk i lejojnë të punojnë për riciklimin e mbetjeve. Po s'kemi as një lek, shkovi quni të mbledhi kana që nuk e lan policia me erdi djali në shtëpi. Që është kjo pun me nafiko fare më. Na tonë, asë egjiptianët, asë Roma. Ne duam puk se jemi të izoluara brenda. Duam puk, duam ushqime të Të vish në shtëpinë tonë nuk gjen një dorë grosh, nuk gjen një pako makarona. Ndërsa ka edhe nga ata që përpiqen të punojnë në fshehtësitë forcave të policisë. Ata akuzojnë qeverinë se nuk kanë marrë ndihma prej saj. Pa buk në shtëpi jemi me motor. Qa buk i shteti janë? A me në për ne fukaret. A u kanë ardhur ndihma nga bashkia? Asi gjë nuk na ka ardhur. Nuk na ka ardhur në Asi gjë. Asi lloj ndihme nuk keni. Tregjet ne kam jut gjitha. Për çdo lloj në çdo shtet botës kam financu bota. U ka dhënë popullit në përshpije, ka dhënë lek. Kurse Dirama thot me fjalë vetëm. Ndërkohë që grupi i xhirimit Ora News filmonte në këtë zonë, një prej qytetarëve në këtë lagje nuk e ndërpreu në asnjë moment ankesën për mungesën e punës dhe ushqimeve. Prej 2 ditësh të burgosurit në të gjithë vendin, po njihen me aktin normativ të qeverisë për leje të përkohshme 3 mujore për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi në vend. Ata që mendojnë se i plotësojnë kriteret kanë nisur të paraqesin kërkesat e tyre, të cilave do t'u jepet përgjigje nga komisioni brenda 5 ditësh. Deri tani mosohet se janë paraqitur 50 kërkesa, ndërsa të dënuarit përfitojnë vetëm nëse familja është dakord t'i strehojë pas lirimit të përkohshëm nga qelia. Të dënuarit që përfitojnë nga akti normativ për leje 3 mujore për shkak të pandemisë së koronavirusit, ka nisur plotësimin e dokumentacionit për t'ia paraqitur komisioneve të ngritura në çdo burg. Por krahas viteve të burgut apo epikrizave, të dënuarit nuk do të përfitojnë nëse nuk kanë dhe një dokument të firmosur nga familjari ose familjarët, të cilët duhet të deklarojnë se do ta pranojnë atë në banesë në rast lirimi. Afati që u është lënë të dënuarve që përfitojnë është 5 ditë, brenda të cilave të dënuarve u kthehet përgjigja dhe nisin procedurat për të dalë me leje 3 mujore. Një ditë pas deklaratës së ministres së drejtësisë, jo zyrtarisht mësoi se numri i kërkesave të depozituara është rreth 50, ndërkohë që personat e interesuar kanë dhe 3 ditë afat. Kjo është një metodë që aplikohet për herë të parë nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe personat që përfitojnë janë bie ose në moshën 60 vjeç dhe vuajnë nga ndonjë sëmundje kronike. Pavarësisht lejes së dhënë të dënuarve nuk u lejohet të dalin nga banesa apo të lëvizin jashtë qytetit dhe në rast se konstatohet shkelja e këtyre rregullave dhe leja për ta do të pezullohet. Sipas ministres së drejtësisë, nga ky akt normativ përfitojnë rreth 600 të dënuar, por jo të gjithë ndoshta do të pranohet kërkesa dhe kjo për shkak të kushteve. Pandemia e koronavirusit ka detyruar institucionet shëndetësore në vend që të devijojnë të gjitha urgjencat dhe vizitat e tjera shëndetësore drejt mjekut të familjes, si dhe çadrave të triazhit, të cilat janë ngritur në spitalin e traumës dhe atë të urgjencës kardiologjike të QSU-s. Ndërkohë që edhe për shqetësimet dhe simptomat e koronavirusit, institucionet shëndetësore rekomandojnë që fillimisht qytetarët të marrin në telefon numër 127.
Pandemia e koronavirusit nuk kursen emergjencat të tjera shëndetësore. Burime nga Ministria e Shëndetësisë bëjnë me dije se të gjitha qendrat shëndetësore në vend, por dhe çadrat e tirazhit tek Spitali i Traumës janë në gatishmëri për çdo emergjencë të mundshme. Në të njëjtën kohë edhe vetë qytetarët konfirmojnë se në qendrat shëndetësore vijon të jepet shërbim. Kam bëj skaner edhe për të marrë mjekimin. Mirë, sa nuk të konë, tha, skaneret ka dalë mirë, nuk do të mersh këtë mjekim, të vazhdash mjekimet tjera që kam. Do me thënë kanë shërbyer qendrat shëndetësore? Pa tjetër, shumë me korreksim bile farën. Morëm, në bëri heka dhe kaq. Vizitat vijojnë të bëhen edhe drejt për drejt, por edhe përmes ndihmës së teknologjisë. I tillë është rasti i këtij zotërie i cili kontaktoi në telefon me mjekun e tij të familjes për një problem shëndetësor që kishte nëna e tij. Ja, dhe kam mjekën familje, do të shtosh tek teza ka këto gjëra. Absolut, pa të kemi mjekën e qosë, ja sot e ka gjithë, më rregull fare. Madje nuk kanë munguar as rastet kur është kërkuar ndërhyrja e helikopterit për transportimin e të sëmurëve drejt qendrës spitalore universitare. Prej më shumë se 2 javësh, Shqipëria ka hyrë në hartën e vendeve të prekura me koronavirus. Ndaj dhe institucionet shëndetësore bëjnë apel që për çdo dyshim, qytetarët të telefonojnë fillimisht numrin 127 para se të paraqiten në spital. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës u kërkon shtetësve të tyre që jetojnë në Tiranë të largohen sa më shpejt nga Shqipëria drejt SBA-s nëpërmjet linjes ajrore Tiranë-Stamboll. Ndërkohë shqiptarët që kanë mbetur të bllokuar në Rumani e kanë të pamundur të kthehen për shkak të mbylljes së kufive. Pas rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë, ambasada e SBA-s në Tiranë kërkon qytetarëve amerikanë që të largohen nga Shqipëria. Selia diplomatike informon shtetasit e saj se rruga e vetme për të dalë nga territori shqiptar është aeroporti i Rinasit me destinacion Stambollin, por dhe kjo linjë sipas SBA-s nuk dihet deri kur do vijojë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nxit qytetarët amerikanë të planifikojnë kthimin e menjëhershëm në SBA, përveç rasteve kur jeni të përgatitur për të qëndruar në Shqipëri për një kohë të pacaktuar. Nuk ka asnjë informacion të dhënë për sa kohë do të vazhdojë ky fluturim nga Tirana për në Stamboll, ku ju mund të merrni fluturimet për në Shtetet e Bashkuara. Nga ana tjetër, Ministria e Jashtme shqiptare jep lajmin e keq për shtetasit e saj që kanë mbetur të bllokuar në Rumani, duke lajmëruar se është e pamundur largimi i tyre. Por bën me dije se nëse janë përtej periudhës së lejuar 90 ditore të qëndrimit ose pritet t'ju skadoj viza, duhet të drejtohen inspektoriatit të përgjithshëm për emigracionin pranë Ministrisë së Brendshme. Kaq edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim. Për më shumë se 100 vite tradit, shija më e mire e kafes e ka vullosur emrin në Carraro 1927. Aroma e mëngjeseve, qetësia e pasditeve dhe zgjidhja e